Përshëndetje dashurmiq, takohemi së bashku këtë mesditë, jemi me Pa Gjurmë këtu në Report TV, ku këtë mesditë do të flasim për familjen Gjuzit dashurmiq, ku kjo familje prej 4 vitesh nuk ka asnjë informacion për mbesën e tyre Çelestin, e cila mbush 5 vjeç vetëm për pak ditë. Me mua në studio janë gjyshit e saj dhe unë menjëherë i përshëndes zonja Ibale Gjuzit, përshëndetje dhe mirë se erdhe. Përshëndetje, mirë se qete, madje. Në krakeni dhe bashkëshortin, gjyshi i Çelesës, zoti Isme Gjuzi, përshëndetje dhe mirë se erdhe. Më vjen keq për atë që ju ka ndodhur në familje. Normale, normale. O zot. Më lejoni të përshëndes edhe juristen, Nexhi Beqiri, përshëndetje dhe mirë se erdhe. Përshëndetje. Ndërkohë, ne do ndjekim fillimisht një material, një kronikë që kemi përgatitur pikërisht për familjen Gjuzi dhe rikthehemi në studio. Malli e përvëlon prej 3 vitesh një gjyshe nga Durrësi, është në kërkim të mbesës së saj. Kjo është historia e trishtë e Ibale Gjuzit, e cila kërkon ndihmën e emisionit Pa Gjurmë për të rilidhur kontaktet me mbesën. E mitura u largua 3 vite më parë bashkë me nënën, duke ndërprerë çdo kontakt. 27-vjeçaria Edlira Tatani nga Qereti i Kavajës u martua me shkuesi në vitin 2014 me 36-vjeçarin Astrit Gjuzin. Shumë shpejt mes çiftit do të lindnin konfliktet e para. Kjo për arsye se nusja kërkonte të jetonin të ndarë nga vjera e saj Bale. Në vitin 2016, çifti vendos të emigroj drejt Italisë, ku u vendosë në Sicili. Më 24 maj të vitit 2017, në jetë vjen e vetmja vajzë çiftit me emrin Çeleste. Kur dukej se marrëdhënia e tyre po shkonte mirë, ndërsa po ndërtonin një jetë larg familjes së bashkëshortit, me sa dukej për nusen, nuk ishte qënë kjo pengesa e vetme në këtë bashkëtesë 5 vjeçare. Në vitin 2019, kret pëpritur Edlira bën kërkes për divorc në gjukatën e rrethit Gjyqësor Durrës. Pak muaj më pas, çifti ndahen përfundimisht dhe gjukata ja lën në kujdestari vajzën nënës së saj, ndërsa babai të drejtën për të takuar 2 herë në muaj. Por pavarësisht kësaj, hapi tjetër që kishte vendosur Edlira të bënte, ishte largimi bashkë me vajzën 4 vjeçe, pa lënë asnjë adresë. Prej 2 vitesh, babai nuk ka asnjë informacion se ku ndodhet e bija dhe gjyshja asnjë kontakt me mbesën e saj. Do qetësohesh. Më premtoj që do qetësohesh pasi do jemi për rreth në 10 minuta në transmitim live dhe duhet të më rrëfesh atë që ka ndodhur në familjen tuaj. Ju ka marrë malli, ju besoj. Në vitët në ima shumë. E nisim historin pikërisht momenti kur djali juaj lidhi kuror Astriti me Edlirën? Lidhe mje për bukuri. Para sa vitesh? Mos kujtohën e mje më tonë drejdo e të deda, sa jam e mërzit me shumë. Më ndërkume. Para 6-7 viteve. Të rinë të njohon vetë, jo, me mblesëri. Jo, jo, më këshu, më shkës. Nga ishte nëna e mbesës tuaj? Nga... Edhira. Nga Qereti i Kavajës. Nga Qereti i Kavajës. Qëfar ndodhi mes dy të rinëve? Kjo, kure erdhe që ne, mi fjalë... E morët nusën në shtëpi? E morën, po, i të fiju në e morën. E matëm shpi. Kënë, në i ti i vitë, dy, tha, ati që ke, tha, mami, tha, unë, tha, du punë, tha. Po pse? Rëmi, tha, shpiti e shkollë, kur gjohët, rëmi, pse, që të më nga ty, tha, shën? Po, horë, kime, pike, mirë jemi. E, ja, tha, mami, e që ke, tha, më punë, tha, du një venë punë, tha, kje. Mirë, tha, shë, mami, tha, shë. Venë punë, po flasëm, tha, shë, ne, tha, shë, në plashë. Venë, po, gjemë një venë punë. Shko, folën rëbë qepësi, është ti. Këtë dëshirë, po, dhe. Po? E mje, vazhdoj në toja të punu. Punoj e i vitë kja. Në më thë mu, thë. Mami, thë. Kë punë, thë, nuk është e mirë, thë. Pak lek, thë, ka, thë, pa nuk është e mirë, thë. Ku të qëjë, thësh? Nuk ishte e kënaqur nga puna që nisi, atë që ju i gjetët. Po? Po? Ku të qëjë? Nuk kam qef, thë, të bëj i kors, thë, për parukjere, me fjallë. Parukjere, po. Mirë, thash,
Jezoj, thashe, mërë sa shtiksaj, të këshu, si për herë. Po, mi thama, këmë pas tjetë dëri gocë të kje. Po, pëse se vazhdova të tje, kër ishtë gocë, thashe? Lejt e babi, dhe. Zdoj dhe babi. Sa vjeç ka qënë nusja kër erdi në shtëpin të uaj? Nusja ka qënë nërmullet për tëra për 20 vjeqe. Për 20 vjeqe. I farë mjëra ato ëndrat që i ka pasu, po i realizonte në familjen të uaj. Pa. Po? Mirë, thash, a je sigur, thash, a mërte, thash, unë përshkoj për hollë lepo, thash, a mërë, thak, ja. A pa, thash, mirë, vazhda. A në hasë, thash, për to, po më plashtë të qovët e unë, që i fshët ato. Po. Shkojt e kja, hëmë atje shkojt e punojte, e në vite mas ditën 4, shkojt e rritë e 2 orë që më mësu. Që bënde kursin, po. Pa, bënde kursin. Ishte mirë. Pas na shkoj kja, e mori. Po? Diplomëshin kja. Dhe deri këtu s'ka në gjëtë keqe? Ja. Po? E mori dhe retoj, ja, në heci mirë. Kja, mosi shkojt e tje, vete prap këpune, prap je gjithë dhe venin prap patonë, kapën një ishë, si, fshatas ishë, veje se kam spunu pas truse në eun. E qartë? Në, e puqem, po, të thash, dali prej e tje, thash, dvi këto. Po? Shumë mirë, tha. Lëdvi, tha. Kjo kom shia që... Je kujdesur që ti gjësh punë po. Nusës e djalit, po? Që më zvujt e në rëbëtjepsi. Vite, i pëtë ka 5.000 lek, ka 10.000 lek, më suhja, i mori i dorën. Dhe është hapët e unë, nuk më të me hapë. Thash, ta shafi jeshtë, si do jetë si puna. E qartë. Se dhe i këtu keni pasu një mardhënjë të mirë. Mirë, jo, jatë mirë. Nusë e vjetë. Jo, jo, ti i ke qënë për krasaj, ta ke pësuar dëshirat ëndra që ajo ka pasur. Kështë i kjefë në quni, a në quni tjetë se dhe quni kishë në ta. A mirë, tha mami, tha, ka kjefë e bashkëshorti ishte dakord, e qartë. Gjëtë, dakord ishim, shumë mirë, tha. A në këto kjo, mosi hëjtë dilë të kjo. Kjo filloj dhe mami, tha, pëse vje sa këtu, sa ti, tha, se nuk... Ska qef kje për e kërja, sa që të shofi, tha, ty, sa këtu, tha. Pëse, sa shën? Nuk ka qef, tha. A njëzë s'ka qef, tha, shta, një afun, sa që të, tha. Pas pa qef, a jë, ha, dhe shpi, sa shën, pëse në më zërë, nuk lejmë, tha, shëtje. Ju i shkoni të vëndi punës? Po, pa, tu ishe, balë për balë. E, kisha afer, po. Po, pa, kaloshe, shkoshe, meshi, diçka atje, në... Ktheshe dhe... E, ktheshe të unë. Po. E, në rrishe 5 minutë në hikshe. Se ishën balë për balë, shpi e të, punë e ishë për ato. E qartë. Ato rritë më snajtë, kjo, shkojtë e hemë punë në vendin e ato. Lira, kur s'kishë punë, thoshtë, Lira, thoshtë, kur s'ka punë, hezë ka mami, thoshtë, rrë shpi, thoshtë, në. Rrëmë të kimi në ne molë, thoshtë, ne shë qytje kimi morë, thoshtë. Të në hikë, thoshtë, prej mjesët dërin dëksë për në shë. Po gjithë si puna është punë, orari duhe zbatuar. Ja, ato shkojtë mi fjalë që e majta ja, mi fjalë më mësu, mirë, ja, që të mësojtë dorën. E qartë, nusja. Po? Po, me mami e sa përhosa, e marrë taj 5.000 lekshë, to me hepë mujë 10.000 lekshë, a ne tjetë e marrë, shumë mirë pra, thashën. Shkoj, mirë, kjo... Si të marrë dhe një dhejnë, këtë moment kanë qënë shumë të mira, pasi nusja mbaroj dhe kursin e parukjeres, filloj dhe punën, po me ju zotisme, si ka pasur marrë dhe njët? Shumë mirë, ka... Me mu, dhe mo, dhejnë në të ko mirë kemi qenë. Po? Edhe, mas kësaj situatë, dhe mo, në parukëri, punoj e mori zanon edhe në rrëba kjepsi. Po? Pasaj aty, mas sa kosh, nuk e disë, mas sa mu ish. Po? Do të t'ikte në Itali, se më këte nuk ishe, më nuk ishe shumë ardhonja e. Po, do të t'ikte në Itali? Po. Po? Se që në jem, i ka pas letët, bo një aksident, e nuk se Shqipri. E qartë. Kjo tha, ati që ke tha mame, tha, atë, që ka në Itali? Qyqja thashme, ku që kush në Itali, unë kësaj, u këthej, ku që kush në Itali ti thashme? Kam njerës të mi, tha ne, tha. Që njerës ke jeti ti? Kam halën, që në halës, nusë në qënë të halës. Mirë thash. Hajë se përshka thash, pa, remi hje thash, lindi fmi, thash, baj fmi, këto thash të kinë në e thash, se s'kimi fmi, thash, s'kimi pa fmi më sy. O, mi mami, tha t'hige, tha ne, tha, o, ma mirë, tha ne. Në gjitha stritin, në bashortin. Të dy. Donde që të largohesh. Pa, të largohesh, kë E më mirë, thash, mirë, bë që dush, thash, do shkosh me njerës të u, falë, thash, me babën të, thash, me njerës të u, thash, falë me tarë ne, thashon, do më shku u shka, thash. Po? Dhe ke falë me njerës kjo, dhe vetë, këtë jo, se që falë mu, anë, më të qunin të, po? Anë të qunin, thash, mirë, thash, shkojmë, thash,
Shkoni, shkoni thua shpane. Po, përpara se të shkoni në Itali, më tregu vetëm marrëdhënien që kishe ti me nusën. Shumë mirë ka pasur. Po vetë nusja me Astritin, me bashkëshortin e saj, si ka pasur marrëdhënien? Shumë mirë, shumë mirë. Shumë të mirë. Shumë mirë ka pasur. Dhe çifti vendosi të largohesh në Itali për një jetë më të mirë. Po. Po, çfarë ndodhi më pas? Kjo ishte 7 zone. A, në kohën që do nisen në Itali ka qenë 7 zone. E, ishte 7 zone. Me mbesën, me celesten, po. Po. A ne, tha, ma mirë, tha, qkojnë, tha, prej një jetë ma mirë, tha, për fëmijën, tha, mirë se ne, tha, për digjen, tha, mës në digjet fëmijën, tha, kjo. Shkojnë, a mirë, tha, shfoli kjo, unë në rënë, dy bizet unë, erdi ditë me hikë, hikë një prasash. S'kimi... Pra, ju s'keni patur konflikte, dhe i në momenti që ka qenë në shtëpin tuaj, nusja. Jo. Po? Tha, s'kimi lekë, tha, na duhen lekë, tha, a di, tha, që i duhen lekë. Unë nuk i rash drejt, më thonë drejt, si nonë, se a një re. Se unë e di që përpjekën, se qëni pak t'hik, ka pasik qëni ka pasar, se unë të t'i gjej bosh lekë, se në do t'i japë. Po? Ku t'i gjej, se mu? O, se shpo vlajtë temë, dhe shë t'i marrë, s'kam këti marrë i rio, se s'dam i marrë ladje, se shkom shivet. E qartë. A ne, do, i marrë vlajtë unë 400 euro, po? 100 euro shtjeve vetë, 500. Ja dhe nusës dhe djalit. Ja dhe është djalit. Ata u nisën në Itali. Hikë më Itali. Shkun e tje. Po. Të e hem konfliktet. Me djalin. Nuk du mamin të atë këtu. Qa vëndit Itali su vendosën? U vendosën pranë familjarëve të... Dvet. Ja, për para në shkoj ke... E priti padroni punës. Sicili. Ja, për para e priti goca vlajtat. Po, familjarët tuaj e priti në fillim nusen me djalin tuaj Astritin. E, u vendosën ku? Në Sicili? Në Sicili. Po. Ato nejtën e i mujë, ja, sa mush i mujë në pjatët e ka goca konatit? Po. Fillu në hëmë konfliktet e tje me të shunin, kja sa do shkoj kë njështë e misi, kishin vitore njështë e vetë kja. E qartë, pra konfliktet ka njësur mes nusës dhe djalit në shtetin italian, jo kur ata jetonit të gjithë së bashku me ju në Shqipëri. Ndërkohë pas disaj muajve erdi një jetë mbesa, se nusë e ka hiku 7 zënë. Pa, hiku 7 zënë, ja. Po. E në lindë e tje. Po. Nuk ishën pa letra, që të dë. S'kishën letra, as nusja, as djali. Po. Mos i lindë i fëmija, bone letrat. E qartë, po. A si përfundun, nuk i përfundun. U pajisën me dokumentat të regullta. Po. Po. I patë shtijet të për nuk i kishën morë hala. E qartë. Nuk i kishën morë se e majtë i me rejnë e nusje, ka shti baba im lekt që me tërheqë letrët. Po për qëfar nisën konfliktet? Qëfar ju tërgoj djali ju? Si mësua ty që djali dhe nusja nisën konfliktet në shtetin italian? Për qëfar ishin zënë? Të ishin zënë se... Ko mori djali shpin, tu u kapën. Dhe ko mori djali shpin, mësë më qukë, si lindi fëmije, mësë më qukë gocën me majtë dikush. Vita majtë mami. Se të rëgjëm lekën e. Djali ka kërkuar që ju të dhëtonit në Itali. Pa. Ku të kujdesesh e përmbesën. Pa. Dhe nusja nuk ka pranuar? S'ka pra mu. Nuk ka pranu mu. Ma arë mami jetë këtu e bojte, të të venë s'ke. Asë mami jetë, asë ti. Ndërko besoj gjithë sajkojë, ti ke folu me nusën telefonë. Folë unë, në mi prej muaja, dy fjalë më folë të me mukja, nuk e dërëj djalin tëtë, djali jetë së mje bukë, së më bëkë në fminë, nësa jem të që vetë, ti pe qënë djali jetë është përshka për mërë, që ke jetësh? Ku e ke halën tëshë? Êshtë e habitshme, më nërës si ju për e rëfeni këtë histori që ata kanë pasur një shkuarje të mirë, ajo është jetë shumë mirë në familjen tuaj. Nuk mund të zemi kjo ka largesa nga Shqipëria e ka tjetërsuar. Atje në Itali, sa mori letrat ajo? Sa u pajis me letra? O, hebi ka fshatë me djalin. Lëmbojnë në policinë italiane atje, jo? Pse? O, horë me djalin. A, përshka këtë të... Që binde, nuk i binde. Nuk i binde djalin, se djalin vinte shpit. Po? Kja merë të gosën në hikë të kënjërës të vetë. Po, pse ka njëftuar policinë? Jo, i se ka dhënu djali. Qëfar ndodhe me djalin tuaj në momenti që nusja ka denoncuar polici për dhunë në familje? Jo, djali për punë leku janë hongër. Jo, policia kërë më bërriti. Pa, kërë, ajo ka rafë, thaë, pa s'kishtë asin lojojë, qëmë i vetë që ka bërtit, për shemë, ka falë i fjalë, për shemë që ka ashtu, në kja pri notit, ka morë policinë telefon. Se ne do bëjmë pa mundur që të lidhemi edhe me Astritin vetë, për të gjuar versionet ti, pasi a i është personi fundi që ka pasur kontaktin fizik me nusën edhe djalin. Po, do ndalimi pak, zonja Negji,
Te kjo marrëdhënia nuse vjerë, që vjen fëmia mbesa në jetë, nuk pranon nusja që të kujdeset vjera. Kështu ka nisur konflikti dhe ka çuar dhe në ndarjen e këtyre dy të rinjve? I gjithë problemi është që familjet shqiptare nuk janë përgatitur që ndodhin dhe këto gjëra. Që kurse ka lidhur martesën djali me nusën, ju keni qënë me idejnë e plotë që gjithë shka do shkoj shumë mirë. Po. Pra ndaj dhe i bët ato përpjekje dhe duket shumë e arsyshme me qëfar keni bërë, që të gjenit një punë për nusën, një kurs për parukere e tjerë. Po. Problemi nuk ka qënë ke ju. Problemi është spostuar, problemi ka dalë pikërisht tek nusja. Ja, ajo mbasi e ndjeu veten, më mirë, bëri dhe një kurs për parukere, më të realizuar, pak lek i ranë në dorë, po dhe në parukeri mësojnë shumë gjëra, femrat kur shkojnë atë janë si në qëndër informacioni aty, ndo njerë dhe informacioni jo fort i drejtë, sepse dhe më thënë si kur më bështesin njëra tjetërën, është një vënd ku flasin gratë, vajzat flasin pak më lirëshëm. Si duke të ajo është, i ka lindë një idej që bëj një jetë shumë ndryshe nga ajo që bënd të pran jush. Pra ndaj dhe rrezika ju i ka propozuar e para djali që t'i ikin Itali. Deri këtu nuk ka në i gjëtë, do më thënë në kuptimin që ka pretenduar që t'bëj një jetë më të mirë në Itali, edhe që do silte një fmi dhe të linte në Itali, të rritesh me kulturën dhe me kushet e jetes atje. Por, gjithë kjo e përpjekje e mirë, kjo mbështetje juaj nuk duhet t'i frumëzoj gratë për t'ka përzyrë kufit e një besimi reciprok nda njëri tjetit në qiftë, të një marrëdhënie të mirë, të dashuris, të kujdesi për një fëmijë që vjen në jetë. Pra ndonjëherë faji s'është juaj, faji është pikërisht i atyre që e kuptojnë ndonjëherë lirinë si një liri për të prishur një gjë të bukur që ka ndërtuar. Ato, ma mërmëndja, nuk kanë detur me zorën në lidhje me djalin tuaj. Janë dashur fillimisht. Janë dashur. Kjo ju thoni që ka shkuar shumë mirë. Problemi ka lindur ku ajo ka pretenduar, po ka pretenduar ndoshta një liri që për momentit mund t'i duket e mirë, po që me siguri krijon kaq shumë probleme tani për vajzën që rritet pa praninë e babit, babait, që nuk dihet se ku ndodhet sot. Që ajo thuash nuk është, ne jemi të sigurt, edhe ju tregoni tani dhe themi që kurri ai fëmijë kush kujdeset për të, ndërkohë që për atë fëmijë mund të kujdeset shumë mirë babai biologjik, po dhe ju si gjyshe dhe gjysh, edhe po mos ishit aty, ju mundet të shkoni, të kontaktoni, po në përshëndetje, po, edhe të kishit ai fëmijë, ajo vajzë të rritet me dashurinë, jo thjesht të nënës dhe babait, po dhe të gjyshit dhe gjyshes, s'ka gjë më të mirë. Fëmijët më të plotësuar janë fëmijët që rriten me dashurinë jo vetëm të prindërve, po dhe të gjyshëve, është me studime, nuk është me hamendje, është me studime që kanë bërë institute që merren me këtë punë. Fëmijët që kanë dashurinë e gjyshes dhe gjyshit janë shumë herë më të gëzuar, janë shumë herë më të kënaqur, rriten shumë mirë nga ana psikologjike, nga ana mendore, janë si thua si në lumzim. Fëmijët që janë mangut në dashurinë e njërit prind dhe të gjyshme janë më mangut edhe në jetën e tyre. Por ja, ka dhe nga ato femra të cilat fëmijët i kthejnë në prom private dhe humbi kontaktet, që s'duan të flasin me babain apo gjyshin dhe gjyshen, siç është rasti i kësaj familje që kemi këtë pasdite në studion e emisionit Pa Gjurmë. Ndërkohë, momentin që erdhi në jetë vajza, mbesa juaj Celestia, në fakt keni qenë ju ajo që keni kërkuar të shkonin në Itali, qoftë për të kujdesur, për të takuar apo këtë propozim mua bëri djali. Ma bëni djali, thas. Para se dilte goca që do dilte për spitali, po. Çuni hallës vet, i tha çuni tem tha. Mos dil tha te tha se ti i ke letër djeg ma tha. Tu kanë djeg këta letra. Ka qenë shans i mirë këtu? Po. Që çuni im fak nuk i pat letër tash mas gocës kur ka thon çuni hallës mos dil. Ky kanet jashtë. Më dur në xhepa. Prej të tha që përbën sa më fminë, tha. Kur më tha, kur më thiri, tha, për fminë, tha, kush o babë fminës, tha, që në hadhën, për më dollën prej o rrugën, tha, që më zdil, tha, të tha, fara, tha. Se më zdil. Kishte frikë se ndoshta mund të kape nga policia si ishte paletra? Jo, çuni e di të rregullën, se çuni ka 16 vjet që ka ikë moshën 16 vjet. Pse po ja mohonin atë sin në atë moment? Po këtu djalit i doq shumë djalit, se s'bzonte se s'kishte për krahje atje Erikë. Ana tha, kjo është pak pa kuptim. Mund ta thuash pak më qartë.
pse nuk duhet të dilë të djali që të prezentosh, nuk kishe rinovuar letrat? Po, si kishe në rinovuar. As kishe rinovuar letrat, pra duhet kishe bërë disa veprime në policinë. Po, vëndit ku jetonte, po. Po, në bashkin komunën ku jetonte. Po, ndërko... A do të... I fërmjeri e thë vite qërkë, thë, të kërku, thë, këthoj dhe më zdilë. Unë dole, thë, më sonë drejtë, thë, dole, thë, djale, thë. Po, normalisht ishin momentet më të bukra një jetën e ti, po bësh bëba për të parë. Thë, unë jem, thë, për pësë reza tje, thë, mund zë, thë, pësë reza. Unë thë rri, thë, prej saj, thë, që unë letër, thë, nuk i kam, jenë këmëru, e. Po, nëse se s'ka mëru, thë, hes, thë, këshu, nëse se nuk ka, thë, se nuk vazhda, thë. Hajde, thë, këto, thë, a mështje u krajnë, thë, murë, thë, sa me zi kemi gjetë gocën, thë, gocë, thë, nuk ishe më fëmijë, thë, pa ishe mi karrosë, të alergu, thë, se ka ishe në të që, thë, nuk e di, thë. Po, ato, thë, firmonë se unë, thë, dole sa më gocën, thë, morë gocën, thë, për para, dole më gocën, thë, ato, thë, që një halës e sajtë, thë, pëse hëna, thë, kusht të ty, thë, me hëna, thë. Po, qëfar për ndodhë, thë, qëfar kuptoj? Nuk e di, tu kuptoj n Do të regjistrojte, po, procedura që bëjnë në spital, po, të janë normale që të bëjnë si procedura. Po, sa pse hënë të tha, kush të me hënë, sa? Po mu murë, sa, murë e fërmjere, sa kërkojte, sa? Do të tjatin e babës, sa, kësho, tjatin e fmijës, sa? Po. Të tha, ke bo, sa, gabim, sa? Që gabim e se bona, sa? Ska, lëdinë, sa, letrë, sa, du fmijën, sa? E kuptoj, e kuptoj. Aja, mund të asërën di shka atëre, që tjetë dhe për ata që në ndjekin, që tjetë pak me kuptushme. Në më thënë, ajo ndosha e ka biseduar me kushrinin e partë të saj, nusja, që duke o prezentuar vetëm, do më thënë që nuk është babaj fëmijës, ndosha do të kishtë ndoj një privilegj për të plotësuar dokumentot dhe për të dhënë e drejta e qëndrimit atje. Mund t'jenë bërë këto mua vete. Djali uaj, për dirësa nuk ishtë thënë kjo gjë sinqerisht nga kushriri i gruas vetë, djali uaj është prekur. Por, shumë normalisht nuk ishte pse të pengohesh, sepse e para ku regjistrohet një fëmi, është një moment shumë i rëndësishëm, a i akti lindjes, është momenti i parë, për ta ditur dhe të tjetë, është momenti i parë dhe është dokumenti më i rëndësishëm i tërë jetës, ku shënohet emri i nënës dhe emri i babajt. Kështu që edhe ku me këtë akt lindje, mund do shkoj do regjistrohet në komunën atje ku jeton, por njëkohësisht ky akt lindje i bebes në maternitet që nënshkruhet në praninë e infermierës që ka qenë prezente, të një mjeku po prapë që është aty do më thënë prezent në lindje dhe një administratori, njëkohësisht firmoset edhe nga vetë nëna, sepse do më thënë ajo është bebja. Ky akt lindje, do më thënë shënon dhe atësin, dhe me njerë deklarohet nëna, që po, baba i fëmijës është, për shumë, emrin e burrit. Kjo e ndimon kur të regjistrohet në gjendjet civile. Në gjendjet civile do të kërkohet pa tjetër këj dokument. Në rastet kur nuk vihjet, emri babajt ka një problem shumë të madhë, sepse nëna ka të drejtën atëre, që thoi, jo, nuk e di se kush është babaj, ka rase që zduan që t'ja... Ta bëjmë publike. Ta bëjmë publike, nuk e japim për arsyet e vete. Ka rase kur ka lindur një konflikt, edhe vë baban e fëmis në një procese gjyqësore pa fund për të kërkuar ai në gjykatë të drejtën të të kërkoj atësin e fëmis. Kështu që djali e ka nuhatë që ditë qka nuk funksionon dhe ka bërë shumë mirë që ka hyrë dhe në aktin e lindjes është regjistruar dhe si babaj i fëmijës. Nusja mund të ketë pas qëllimin që thjesht të situash përshpejtohet procedura, në falni, por e më djali ka pa dokumentat. Dhe fakti që si ka rinovuar, nuk do të pengon të atë, pra nuk ishe një arsyes situash fatali që do të prishte punë. Jo, e do të prezentohi, nuk omur, do së pengon të arsyen që pse nuk i ka rinovuar, ka qënë situash arsye ndë njerë edhe personale subjektive, po? Dhe më dhonë sepse nusjes gjuhën italiane nuk e ka ditë. Dërse djali ka jetu 15 vjetë, 16 vjetë që... Që e një mirë, atë vëndë gjuhën, po? Qëhët, purë italiani, themi ne komunikon... E qartë, për shkak të viteve që ka qëndrua. Dhe më dhonë, kur ti nuk din gjuhën italiane nusje djalit me i fjallë, pëse mësë prezentohet djali me infermjerët, me doktoreshët, dhe më dhonë që... Pra, jo ka marrë dhe kushrinin e partë të vetin, që të ta shushëroj. Që ka patur një konflikt, konflikti ka fillua kur ka shkuar atje. Ju duhet jeni të qartë, ndoshta juve nuk ju kanë thonë, po ka nisur një konflikt atje që ka quar dhe në këtë, që në vënd që të marri bashortin, që aji
të ishte aty prezent ku lindi fëmia, të komunikonte me infermierin, me mjekun e tjerë, ka marrë djalin e dasves kushrin e parë vet. Pra konflikti ka filluar. Kishte nisur që në momentin që ishte shtatzënuesja, por pasi lindi dhe erdhi në jetë vajza, që ka zotë një shëndet të mirë. Doli nga spitali dhe ku kthye nusja, tek djali juaj apo shkoi tek njerëzit e saj? Dorë ke spitali, po atje në Vitorje, në Itali në edhe ajo. Mirë, në Itali po, po kthye në banesë ku jetonte me Astritin, me djalin tuaj? Po. Po, çfarë ndodhi më pas? Ato filluan ata debatet prap. Debate për çfarë konkretisht? Sepse të bëhesh nën, baba, për herë të parë, nuk ka gjë më të bukur. Pse nisën debatet mes dy të rinjve? Ko di unë është i... Qëfar ju të rëgonde djali, Astriti? Djali nuk të rëgonde shumë kajtë, po e mami sa kjes ka gjion të rezitë, vetëm njërë se vetë rritë, gjithë në otën se në telefonë se, e vetëm njërë se vetë të fletë se. A në sështë, di që ke e thashka mami, sështë unë, ma qëtë mund sështë lirën sështë në telefonë. A, ja kërkove në telefonë, po? A, që unë jetë qënë, kja nuk dilë. Ja, nuk të flasë ma mamin tëtë. Edhe me ju në i farë mënyre i ndërpreu kontaktet? I preu kja. Thash, pse thash në fletë? O, mërzitme. Po që ka, thash, jo, mërzitme? O, mërzit. Mirë, thash, ka mami, thash. Hadja, thash, kësaj një mrapsh, thash. Kësaj ho mrapsh. I kërkove që të ktheshin, të lini në Italinë dhe të ktheshin në Shqipërinë? Hadja, thash, të këshin shti letrët, kjes më gjojtë e marë. Këshin shti letrët, po? Priste që disin letrët, e në dvejnëte. Li letrët, thash, nuk në hynë punë letrët, thash, në hynë punë, thash, fëmija, thash, ju ki linë, thash, gocën, thash, karë gocën jetësh. Kthej, thash, këni. Po së në gjokja, sa? Nuk donëte, djali donëte të kthej, ndërsa nusja, jo. Jo, hajde, thash, kthej, ho. U këthyn. Të dy? Ju mush, pa, ju mush me një, u bo gocët tre mushe, tje. Po? E dy mushe, kështu ka qenë, dy mushe, e një mush me një, marë. E erdhen, të dy? Marë të dy? Me gjithë vajzën, po? Me gjithë vajzën, po jo marë shpiteme, i deli jati, po në babën e vetë, i deli në rrugë, në autobus që vinë, në autobus i prej Vlore, po? Që të vinë të Durrës. Unë nuk e dishë në faktë, e në mërë në telefon, ose është të vinë, hasë më thëshë, po përmi drekë bukë, thëshë, me gjithë për në vje gotë, thëshë, përmi drekë. Se mi të mbesa për herë të parë, e qartë. Bo në bukë, në lëmërove jetë. Rëpë të vetë, thashmo. O, thashtë, ka bo qifë në këtën, me ku adishë, unë. Thashtë, një gjë, thashtë, nesër, thashtë, dhe vini, thashtë, nesër, thashtë, vje Astritja, thashtë, me të lirën, thashtë, Shqipëri. Po, thashtë, ka morë veshtë, thashtë, nesër, thashtë, merë grunë tatë, thashtë, djalin tatë, thashtë, familjarisht, thashtë, hajdi këtu këshpi e ime, thashtë. Hajdi këshpi e ime. I qarti, vërë eftesën. Po, çfarë ndodhi? Kë, thashtë, shohë mi hetë dëri nesër, thashtë, të shohësh dëri nesër, thashtë, duhet vesh, thashtë. Ti e gjyshi, thash. Gjyshi, thash, që që në erë gocë, thash, në vinë gocë është në është e mirë. Kë pëp, mirë, mirë, thash, do flasim, thash, kë. Ndërko që ndodhi e kundër ta? Po. A në u bo në bukë, që pa të përbo. Në shkohë se u me ketë, të mërë që i ca pije për shemë, kështë që të vinëshin të. A të këta rrinë? Po, mbritën, në Shqipëri. Po. Metë në telefon i jati mu. Jati nusës. Rushko. Po. Ke punë se kam rruë, thë. Kam rruë, hajtë, thësh, mirës të të vishë, gjithë një, thësh, kam rruë, thësh, e në rritim artu. Po. Jo, më thë, morë gosë në tema, thë, unë. Që më tëtë, thë, dile merë, thë, mund, thë. O, thësh, pse? A të këmë kjesu market, nuk këmë di gjohë, më këndra, shishët, kapëm të mu. A në shkofë shpiti, thësh, këti, unë. Shkese, mu. Ka dalë, thësh, krushku, thësh, më gjithë, djallin e vetë, thësh, në rrugë, thësh. Më taksitësh, kur ka në luë të buzi, ka morë gosë në vetë me gjithë gosë në vogëlë, thash. Ka ikë shpitë, shpitë vetë. Në kohë që djallin e kishin lënë? Djallin pa. Djalli, ku të presë, s'kishë ku të pritë që djallin, u halakata më snajta. A në unë, dole... A i ishte i rritur, do vinde në shtëpi, po ideja që undanë ato loj forme. Po, se he, djalli u tremë, ishe shtangë në djallin, në faktë. Pse se me bonë në këtë punë, thë? Që do të nusja i kishtë përgatit unë për para? Po i kishtë po gjonët gjithë. A i kishtë përgatit kurthën të, dhe më dhënë që të bëjmë këtë gjonë këshu, dhe më dhënë se ne pritëshim në vitet djali me nusën me fëmin, ato i kishtë nalu autobuzën aty, bile i kishtë edhe vlajgrus, e kishtë kapqunin në fytë shumë gjokë se... Ato kishtë nërre shoferi? Ato kishtë nërre shoferi, edhe si përfundim, astaj i morën me valiqe, me gjithë, e lenë
që plak shumë. I morën e të... Kjo është e rëndë, në fakt. Shumë e rëndë, të njësësh me nusën, për takuar familjarët dhe të të ndodhi kjo gjë. E se, të si nusë, pëse se bënë e të gjomi, i falë që burit tëtë. Kur ka hënë që i ka morën e të shantën, e krahi që ka pas lekët djali. Po. Se kjo mësë ka në luë të buzë, ka pa babë në vetë, ka dalë, ka hënë direkt në taksitë. Me gjithë vla në vetë. Vla hënë në të buzë, i ka morë shantën. E të në të shantën. Edhe të shantër me lekë, ja ka marrë djali të gjitha. Edhe të shantër, ja ka marrë gjitha. Me pëshapor dhe me kartë, me patente, qëka pas ja ka morë edhe, i ranë hashe to, që se kemi morë. Ska gale, a ne i morë, ja. Më me në fjallën. A tu më snada, e shpitë unë. Jo, dhe shkojtë brazë bojtë, të keqët brazë kanonat, është të brazë zotë i vetës. Ka që një rituar dhe është mëse normale. Për rrugë e kishë lëfë. Ka ne për brinësin, ka për vlorë, ka vijit, rruga kishë bo. Hasë më hapë bukë, arë njërës të mi, vlezët të mi, motër të mi, të amadi, anë e këni. E po kjo është një loj pabesie, të më thëmë të mbledhësh tani, po zbresim pak në planin tradicional. Po. Në atë që është më njerëzore, në atë që është humane, në atë që është etike, në atë që shqiptarët e kanë patu pak të shtrejnë, do më thëmë, mikë pritje. Ke një sebep, do vim besa e pare familjes, fton dhe krushin, ke vlejzër motra, do më thënë, përgatitet një tavolin e madhe, një drek e mirë, sepse po vjen për herë të parë mbesa, është fëmija mbesa e pare familjes, dhe tani në mënyrë arbitrare, harë buqe, i merë robat, merë qantën, del taksia para e njerëzve të nusës, këto e skana në ure. Ja, ndodhin në realisht. Jo, po, tanis, është rëndë dhe pak logjik, pak situash njërzillëk duhet ketë. Pse duhet ndahaj në këto lojforme? Se duhet ndahaj në këto mënyrë. Ndërkohë që ata ishi njësur me dëshiren e të dyve, së dy së bashku në Itali, njësur për në Shqipëri që do të thotë, të lëtën në kuptosh në janizi që nusja këto i ka bërë si plane për para se të do tonë të drejtë Shqipëris. Ka njëftuar familjarë që t'i dali dhe t'a presin. Por qëfar ndodhi më pas, do marrë thesh të gjithë këtë histori, po më lejo, sepse ka ardhë momentin ndjekim reklama. Në ndjekim reklama, da shumisht dhe rikëthemi në pjesën e dytë, do bëjmë të pamundron që të lidhemi me familjarët e Edlira Tatanit, nuses, ish nuses e shtëpis. I jemi rikëthyre në pjesën e dytë të dashumish dhe po flasim për familjen Gjuzi. Kam në studio dytë moshuar të cilet janë në kërkim të mbesës të tyre që lesis të cilet kanë 4 vite që nuk din vendodhjen a është larguar së bashku me nënën e saj pas një konflikti që ka pasur kjo e fundit me bashkëshortin Astrit Gjuzi ku ka kërkuar edhe ndarje. Ndërkohë e lam pikrish momenti që ata erdhe në Shqipëri, djali erdhi në shtëpi ndërsa nusja iku tek baba i saj. Çfarë ndodhi? Ju nuk e pat mbesën? Ta kallëzoj këto ja. Ne shkumë, qovë këte përparon. Po? Më së qëmë djallin se... O në dzej gjako. E qartë. Shkoj kë. I morri pashaportën. I morri dokumentët, mi fjallë që pëtë. Vetëm kartën e... Asajt makines, patentën e makines. Patentën e makines. Nuk e dhanë. Patentën e qefën, nuk e dhanë. E në nazën e Florinit, nuk e dhanë. A ne s'ka gale, thashtë, s'pre shpunë, i pro shpitë. Që ta kuptojmë qartë histori dhe mos klasi me detaj që nuk mund të kene rëndësi për emisionin. Ndërkohë, djali erdi në shtëpi, nusja iku të familjarë, qëfar ndodhi? Ju si prinder, a morët krushkë në telefon, pse e bët kështu? Po, e morët. E morët, unë këm fëllë shumë. Unë këm fëllë shumë me krushkën. E morët, thashtë, që bonë, thashtë Po kura rafi, thash më burë edhe jo, thash më kësej edhe. Jo, nuk e kësej, se janë bo dhe nuk e kësej. A ka ndollu vërtet dhunë në familje, për ata kanë jetuar në Itali? Jo, jo, po t'ishtë ashtu, ku, u kësej të djali, ja. Do ishte ndaluar nga policia. Policia në vend? E qartë, po. Thash, mirë, thashon. A në ujtë morë këte, djali një shkove këshpije. Po. Ja kam shku në ertë, asimi fjali, shkove i qove më rekije, më grosë, Jo, sa më sësë më rëndë, që më sësë më rëndë, thash? Gosë e ka ashtu, ne dumë gosë në vogë, thash? Nuk kam në gosë në vogë, thash, në nusën, thash? Nuk kam thonë, jo, thash, që jo nda nusëja, thash? Nusën, thash, e kam i vendë, thash? Në kam arë, thash? Këto, thash, nuk kam... I kem vukë pe kësaj. Hëmë rëndë, ne? Në shtë jo, hapi dhejnë, hëmë rëndë. Unë kërë në vore në djali. Të gosë të temë se ke dhonë bukësë. Mirë, thë se ke dhonë bukësë. Jemë keqë, tri unë keqë. Ma i burin. Jo, thë, në burin e thë së mundë, thë.
që së mund e ka burë, thashem. Jo, tho, së mund. Po t'je li juaj, ka bërte në i problem? Po t'bo aksident. Ka pas bo aksident në Itali. Dhe që pasoj i kalon aksidenti? Jo, me motor. Po të gjajme, ka ditur? A ka ditur, që shumë? Po, ka dit, e ka dit. A ka dit? E ka dit. O, ishte regullë, qa, ka doktore mirë, i zajtë sa kokrë, me pi një mjes një ndarë. Qetësuse. Qetësuse, e. A gëzoni shëndetë mirë djali sot? Po, jo, mirë e kam. Sepse e ishe emigrant, është në Itali. Po, jo, jo. Në lidhjim pas pak ma astritin, po. Jo, se kam mirë, bratë zoti. Po, dhe qëfar ndodhi në atë takim? Në takim, në shku, më të është në këtë zoti neve, ja ka morë daje vetë, ja s'ho gocë vogël to, ja ka morë ne e këne e nusë. Nuk e gjithët nusë në shtëpi, Të duhet për para. Ne në futë në dhomë pritis, gosëm e nusën e kështë në futë në guzhinë. E ka morë daje vetë? E ka morë daje, së në të rëgushë. Kur duhet në të të hikmet këta, e në më thonë drejtë, bërë nëse ku me lëdhën lësët të putës, të e në guzhinë, thashtë, e kuptovë. E ndjeve që ajo ishte aty? E ishte ato e. Po? Kur më të dalë me që dalë të, këta hikë për para, në u i futë në guzhinë. Hapa denon, kjo ishte me gjithë gotën. E gjithë e nusën aty? Po, në guzhinë. Të lumë, thash, anë fillovë të qajton. Së mujtë e mojë, kur pash gotë, ishëm lumë bëdëninë e tja, unë i kapë bëdëninë në fritërovë o kështon, kapë gotë në vogër në këshon, ato më gjunë këta, u kësen mrapsh. Hiku jati, se ka hiku jati, me gjithë qënë e vetë, vetëm krush ka me e të to. Ha, sa ma, ha, se do të takoj, se do të bëjshë, unë do të takoj, se shë. A në fillovë dhe kjajtë, pash gotë, në erë në qëni, se ama në mami, se pa e tremë. Thuj të striti. E qartë, po tërëm bajzës ishte e vogë, normalisht, po? Shifni së shtika në, thashtë në dole. Në dole, unë e më snajta në hika. A në këta erë më smeje. Që e gjonë, si e gjonë, shka në, shka këne. O më shmenja, mas murë në telefon, mas tre mujë, katër mujë, murë në telefon, në jeti këshu i herë, e sëjja, pëse bëjë, o, ke djali së mune, zba djali për gocën teme, i ati, a në kja. Që është qëni nënë, që të ofrojti më gocën? E qartë. Po, kësë prënojtë, shkojtë qëni, shkoj herë, shkoj dy, a prënojtë tretë në herë, shështë e u pa qëni, kja kështë pa në përnxerë, si shtërgojtë e nusja. Po? Kur kom pas tritin, thë unë përnxerë, thë, që kapi gosën, thë, i dhe gosën, thë, i banana, thë, ku t'jo sa reki kështë hëllë qëni, e 5.000 lega, 2.000 lega, jo. Po, pa kënë si ka, po? Ishe dhe në krushë, se nuk dilte, nuk e qiqën këte, nuk dilte kje më taku me djalin të. Do të djali vinte edhe takon dhe vetën vajzën. Pa. Edhe ikte, po, e qartë. Iku, më snajte, më shmerë, mërë telefon shko me morim, se më dira shkort dhe shkort. Pra pas 3 muajve ajo pranon të rikthehet në familjen tuaj. U kse? Po. Neti ato ajo, neti në 3 muaj. Kjo amanëri mami sa kemi shti, sa. E pranova, më gjithë të gjonë që bënë, a nesash, ma resash, gabojmë sash gjithash. Po, për hirë të... Pas për hirë smis. Po, të djajt. Kejt mit vogël, të shenë. E qartë. Që më shkoj jetë a ferë. E mirë, e në shpinë, neti kjo. Sa, qëkoj sa më punë, rrë haskë, nuk duhet punë e më, thashma, ja thash përnovë, thash, në me më fëmijë, thash rrëshpi, a më manë të qëkojnë punë, më vunë kja, o së pysë babën, së bëjë babën, njerë ne, kja mu, si kur doli kja, së foli me babën dhe vetë, lullë dhe klamën ata. E mirë, u do të hike, thë, pashë zotin, thë, kja më vunë, a më manë, thë, mami, thë, më vërte gabime, thë, bom, thë, a më manë, thë, qëkojmë, thë, morim letëm, thë, vetëm për fëmijë, thë, vetëm për fëmijë, thë, tjetë të shi. Kërkesh i Itali? Pa. Pa? Pa atje ku ka qenë. Mirë, thash, thash, i herë shita, thash, më starë shita më për zdyti, thash, nuk ka vlerë më, thash, hes për mu, thash, as për ty, thash. Jo, thë, shketi, thë, vetëm astriti, thë, pi i lachët, thë. Po, thash, ti pi, pas pi, o, djallë jemi i lachët, thash, unë djallë në temë, thash, unë e bëllë në, thash, vetë, thashën. Thë, unë për ju, thash, im të arqë, jësim të arë, thash, për vete. E mirë, jorë, thë, mami, thash, unë i pi, thë, i lachët, thë. Ska në më, thë, ketë problem kë i lachët, kjo, fruhët, thë, ka njështë të vetë, thë. Po, mirë, thash, a i në dokar, thash, jo. Unë jam dakord se nusja ki ishte para, po djali i çikste më zorë kishte. Nuk kishte qejf se kishte parë. Kishte në Itali. Atje, mos ka prishte nusës. Vendosën të ikni prapë në Itali. Po. Ku do të ikte vend tjetër djali? Hikën të. Kur hikën të shkuan, po. Letrat ishin mbrenë. Ne me këtë rreshin çon tem që të kemi shtyl letrat, që bi bëm nga anës gocë, po. E, çuni jemi në me? Thojte, o mami, sa, ka thonë, sa, hësë dhe hënë e, sa, hëmë asë i mujë, mas dy mush. Mirë, sa, e ke dhonë lekti? Jo, sa, e ke dhonë, sa, kë, që një halës vetë, sa. I ka shti, sa, lekti, sa, i ka shti, që një halës. I ka shti, që një halës, sa, shë. Më sluj me që një halës, sa, shumë, më sluj, sa, shumë, më ata, sa, shka mami, sa, shë, pësaj lekë duhen. Duhen, sa, e 500 euro, sa, kë. E në, fërë me djallë në vogël, unë i thajme djallë vogël, shpetë, sa, shumë, gjëntisht, të shqojtë qundë, më, sa, 500 euro. I kam thonë, po, nuk duhet, thotë. Kësë dojtë i miranë, se e drë vlajtë vetë. Nërko, u bon letrat? Po, u bon letrat. Qoj lekë që uni,
Mur letrat. E qartu pa isën me letra. Pa, pa isën. Por çfarë ndodhi mes të dyve? Të fillon me... Se ishtë grindjet. Po, grindje prap kjo. Zdu unë ty, unë të ma lek të ujo, ma lek të mija, kur gotën për e pëgujte djali që shkojt e majtë i gruju huj, 200 euro. E qartë, që punon të nusja. Po, punon të nusja. Punon të djali, i të djali e saj që mandë fëmin. Po. Kur se nusja ti matë rogën e vetë, ti e qatë familjës vetë. Tu ka qenë... Pra, nisën konfliktet. Po, këto. E, këto e nisë konfliktet. Po, dhe ajo merë vajzën edhe largohet. Po, djali mandë edhe nusën, edhe fëmin me paret e vetë, kurse kjo rrugën e vetë të merë të qotën familjet vetë. Ndërkohë, çfarë ndodhi? Kur iku që vendosi përfundimisht ja të largosh nga djali juaj dhe të jep të fund kësaj marrëdhënie? Kjo, një ditë ka qenë korrik, gusht ka qenë. Hatë me qunin tu, një thotë qunit që unë thotë kësho jetë me ty, thotë nuk atë që i thotë. Po? Pse thotë qunit? Që të ka mungu? Që më ka mungu mu? Ti mu lek, më ki marrë. Po se ti ma është lek, ti e femen. Jem të dhënë lek për kafe, jem të dhënë lek për bukë, u jem të dhënë për shdo gjo, e në gosës, e në ushqimit për ti marron. Në me, unë s'kam që të bëjmë oti ka thonë ma shumë. Po. Ja. Mërë të vlaj vetë në telefon, më sili që lek i thotë motrës vetë. Në me, motrë shpi nuk ishte. Si ishte rrugullu për vete, si kërkën lek të motrës? Ishte me kjera atje. E qartë, dhe njësë konfliktet. Ajo vendosë dhe i thotë djali tuaj që unë zdoa t'i tojë më mjo, me ty. Dhe merë vajzën dhe ikon. Ja, merë policinë, vje policia. Merë sërishtë policinë? Merë policinë kjo, i herë ka mo, merë policinë këtë rallë, kjo rallë dy. Po, për herë të fundit? Për herë, kjo merë, e në vje policia, merë hem qunin tem edhe këte. Po. Në shkoni tje. Në i sotë, përse të rrafë? Ja, smi e përse bërë, lafë të kota, pa lidhe i ka thonë e tjenë policia. Shërë ndodhi pas taj? E në policia, del kjo, merë i shoqe, e ka qitë shoqe vetë, se kjo nuk dilte, se s'dite më falë italisht kjo. E qartë, po. Kje merë i shoqe, shka qitë shoqe. E qartë, që bënë rolin e përkëthuses, po. Pa, hi kjo, e në matë qënë temren. E në, mos i hi kje shpi, që ishtu hi shpi, kje du vende shpi. E në, thot në qënë, lera në qënë, thot hi shpi. Vjetë qënë i shpi, ato ku rridi me qera, së gjenë nëmë se me gjithë gocët të. Ajo kështë e ikur? Kështë e ikja. I kështë e morë ato plaqet kryesore. E veta gjyrat e saj edhe ishë kështë e ikur. Kështu ata unë damë përfundimisht. Po ku kështë e ikur ku? Së dim që unë i shkojt të kërku, së letë që unë në kahalët e... E njërë se staj në Itali? A ne qërkë. Së gjetën. Unë telefon të jatën e grus. Po? E i thot që burri i thot jetë, i thot që të ka i gruja. Tani, përshë mos e zgjatur, do më thërë në gjërat parëndësishën për të qënë të qartë, dhe për ata që në ndjekin, dhe për nusën tuaj, dhe vlane nusës, për njerëzit e nusës, po dhe për djalin tuaj. Atere problemi shkoj deri sa, nuk do përshkon të drejt divorcit. Kërkes pa di në gjukat, për zidin e martesës, ku shë bëri? Djali juaj e për nusën? Edlira. E bënë të që, e erdi momenti që Edlira bëri kërkes në gjukat për zidin e martesën. Dhe gjyqë e zhvillua në gjukatën e rethi gjyqësor në Durrës. Me këtë vendim gjyqësor që ka marrë me ajsa pashtani në këtë moment, në tetor të vitit të kaluar, të 2020-ës, është lënë fuqi vendimi gjykatës së shkallës parë të Kabajës, e cila ja lë kujdestarin fëmijës, por mamas, në nakton se starin. Edlirës. Kurse djali juaj ka të drejt atakoj njëherë në dy javë, njëkosisht dhe në pushimet verore, edhe në pushimet edimrit. Tani problemi juaj që keni ardhur në këtë studia, nuk është thjesht për të treguar konfliktin që ekziston midis djalit edhe ish nusës, ish gruas tashmë, sepse janë të divorcuar. Problemi është që ajo nuk ju ajep fëmijën, as babajt biologik që ta shikoj, një kosisht adhës edhe juve. Ndërko që me ligjë, kodi i familjes i Republikës Shqipërisë i ka të reguluar a këto, që edhe ju keni të drejtë, kur nuk realizohet me vullnet, me dëshirë të mirë, do më thënë, nga prindi që e manë nipin apo mbesën, ju keni të drejtë një kosisht të bëni pa dinë në gjukatë, në mënyrë që të caktohet dhe mundësia e takimi, do më thënë, si kur do takoni, sa herë në muaj, në vit, e tjerë me radhë. Pra, ligje ju avi jepë të drejtë edhe gjyshës dhe gjyshës për nipër dhe për mbesa. Problemi është tani që djali juaj ka bërë përsëri një pa dinë në gjukatë, i cili ka bërë një kallëzim në prokurori, për marrje të padrejt të fëmijës nga ana e ish bashkëshortës.
E ka bërë djalë ju. Prokuroria e rrethit gjyqësor ka vaj e ka pushuar këtë me idenë që denoncimet të tilla ose kërkesa të tilla bëhen në gjykatën e rrethit gjyqësor të Kavajës, ku dhe ata e kanë dokumentat e tyre, dhe me sa ju pyeta juve, në më thënë, gjykata e rrethit gjyqësor Kavaj i ka dhënë një gjobë, sepse kjo përbën kundravajtje penale dhe dënohet me gjobë dhe deri në burg deri 6 muaj, ku njëri nga bashkëshortët e pengon situash regjimin, situash ushtrimin e regjimit të prindërimit nga ana e babaj, si që është në rastin tuaj, pra kur e pengon të realizohet dhe prindërimi nga ana e babaj. Për këtë është bërë padi nga ana e djalit tuaj në përmjet avokatit mbrojtës, dhe gjykata përfundimisht, si shtoni ju, se nuk është ka marrë formë të prerë akoma vendimi, është dënuar me një gjob 1 milion e gjys lek, ose 1.550.000 lek të reja. Në më thëmë, deri këtu ka ardhur çështja juaj. Ju në këto studje sot, me sa po kuptoj, kene ardhi pikërisht, për t'i thënë, ish bashkëshortes së djalit tuaj, që nuk ka pse pengon, në më thëmë, vajzën e vogël 5 vjeçë që të takohet me baban e vet apo dhe me ju. Problemi cili është? A ju përfiton nga rasti që kjo gjë është bërë në këto vendime, të dy vendimet, edhe zgjidhje martesës, dhe kjo gjoba është bërë në gjykatën shqiptare, pra është bërë në Shqipëri. Do presin tani që edhe vendimi gjoba e fundit të marri formë të prerë, pra të quhet vendimi formës të prerë. Këto dy vendime që janë marrë në Shqipëri, duhet të përkthehen, të notarizohen, të i vendoset vula apostile nga Ministria Jashtme e Shqipërisë, dhe djali juaj me këto dy vendime shkon në autoritetet gjyqësore të vendit ku jeton në Itali, sepse ata janë të rregullt, janë legal, janë të ligjshëm, janë me dokumenta të rregullta. Këto dokumenta ti paraqiten pranë gjykatës të distriktit të zonës ku jetojnë ata dhe bëhen të vlefshme ligjërisht, pra të aplikueshme dhe në Itali. Atëherë nuk lodhet djali juaj më, apo dhe shqiptar të tjerë ku janë në botë, nuk lodhen më që të kërkojnë që ku e ka adresën ish gruaja, ku është strehuar vajza e tyre biologjike, pse nuk e kanë takuar, nuk kanë pse rrinë me këtë ankth. Po këto dy vendime i çojnë atje, dhe atje pasaj, si çka përmbaros në Shqipëri, që merret me ekzekutimin e një vendimi gjyqësor dhe në shtetet e tjera të Perëndimit ka përmbarues, kanë emërtimet e tyre në gjuhën e tyre të tjera dhe ata shkojnë dhe e zbatojnë vendimin gjyqësor. Në qoftë se aq më tepër që është dhe dënuar për këtë gjë. Kështu që kur nëse është përsëritës nuk ka më gjoba ajo zonja, mamaja e vajzës e mbesës tuaj, po pasaj futet edhe në burg. Po shqiptarët mendojnë ndonjëherë që mund t'i shmangen detyrimet ligjore. Nuk shmangen dot detyrimet ligjore. Do të thënë, këto vendime gjyqësore këtu ka marrë veshje midis shteteve me shtetet e Perëndimit. Aq më tepër që Shqipëria pretendon që të futet në Europë dhe do unifikohen dhe shumë praktika gjyqësore, jo vetëm ligje që janë të shkruara. Kështu që kjo është e lehtë për djalin tuaj. Le ta dëgjoj këtë gjë, le ta dëgjoj dhe ish nusja juaj, që më mirë një vullnet të mirë për t'i reguluar këto gjëra, se sa të përfundoj ajo në burg për marje të pa drejtë të fëmijës, për pengim të ekzekutimit të vendimit të gjykatës rrethit gjyqësor të Kavajës, e cila jep të drejtën djalit tuaj të ushtroj prindërimin, pra të ushtroj detyrën e vetë si baba, dhe jo vetëm aq, po dhe në kohën që vajza, mbesa juaj, është me nënën, a i duhet të interesohet që si rritet ajo, si ushqehet, si edukohet, ku sistemohet e tjerë, këto ja jep ligji shqiptar. Aq më tepër që ligji italian ka dhe institucionet pas ligjit, të cilat ndoshta kanë përgjegjësi dhe shumë herë më tepër nga institucionet shqiptare për të zbatuar këto ligje. Kështu që ju mos u shqetësoni, mos e mendoni se është një gjë pa zgjidhje, nuk ka gjë pa zgjidhje, besë tani duhet që t'i gjesh radhën e punës, këtyre që thamë tani, në mënyrë që të jetë sa më shpejt koha që djali shkoj të takoj vajzën, ta marri, të rri me të, njerë në dy javë, ta marri me pushime, të vijë me atë në Shqipëri, të takoj juve, e kështu me radhë. Gjërat janë të zgjithshme, po duhet që t'ja gjesh radhën. Keni bërë shumë mirë që i keni bërë këto dy gjyqe, shumë mirë ata që u kanë udhëzuar për të ndjekur praktikat të tila, gjyqësore deri tani, dhe jam shumë e bindur që shumë shpejt
pa kaluar 3-4 muaj do zgjidhen këto probleme tjera. Ndërkohë që ne në këto momente do bëjmë pamundur të lidhemi me ish krushkun tuaj, me zotin Shpëtim Tatani, me shpresën do na hapi telefoni, pasi gjyshi dhe gjysha e Çelesës nuk kanë informacion ku jeton sot mbesa e tyre. Ju dyshoni që ajo vazhdon të jetojë në Itali, nuk mendoni që ka ikur nga shteti italian? Së di. Në momentin që ajo u largua dhe djali se gjeti në shtëpi, ju keni marrë krushkun, Shpëtimin? Po. Çfarë ju ka thënë Shpëtimi? Nuk o këto. Së di. Nuk ka dhënë asnjë përgjigje? Ja. Ma mrapën edhe përgjigje në Itali. Momentin, ja. Në Itali, po ku? Së këtë tërgojnë, te. Nuk tërgojnë. Te du me gjetë në gjukatë, gjukatë, policia, zohë, shka gjenje. Po, unë jem drejtu këte. Jo e vokat, kam kap 2, 3 vokat, asë i në, në kjo, jo linda. Tërkoj që po bje, Zilja. Po. Alo, përshëndetje me zotin Shpëtim Tatani, flas? Po. Zotin Shpëtim, më falë që të shqetsoj, unë jam Odeta Dume, një gazetare nga Report TV. Vërda, se sa kom të ula? Unë nësot kam në studio zotin Ismet Gjuzi dhe Ibale Gjuzi, të cilët janë në kërkim të mbesës të tyre, Çelestjes, që është dhe mbesa juaj. Prapë si pa koptoj. Atere, zoti Shpëtim, më dëgjoni? Po, po, tani, po. Kam pranë meje zonjën Ibale dhe Ismet Gjuzi. Po. Të cilët janë në kërkim të mbesës së tyre, Çelestja. Po. A mund na jepni ju një informacion si edhe ju jeni gjyshi saj? Po, jam po kur shtyshi fmit, ajo është një tali me ta dim ku është. Po, në Itali po, po në qëfar vëndi jeton vajza juaj me mbesën? Në Sicili. A keni ju... E dinë të ka folja, a i vishoj që ka folja me dinë. A keni ju një numër telefoni të Edlirës ku të mundësohet që... Ka shumë Facebook. A jo ka një adres Facebooku? Po. Zoti Shpëtim, qëfar ka ndodhur? Pse vajza juaj ka vendosur të humbasi kontaktet? Ju ajo, por t'i ndërpresi kontaktet edhe vajzës së saj me njerëzit e ish bashkëshortit? Ajo, ashtu e bo punë dhe edhe qunë, dhe dikjonë që marve që i të dinë të, ta ka marrë policia në mbrojtje dhe gotë. Qëfar ka ndodhur që i ka marrë policia në mbrojtje? Po, i jenë zonë të të dyta tjerë, i ka godit të dyta, ka marrë policia, ka lëmru këmë qita dhe kanë marrë, kanë qunë e tjerë. Po, ndërko ishtë dëndri juaj, asë njerë nuk është arrestuar nga policia italiane, që të të thotë? Jo, i kanë zonë folje divije, kanë përzonë nga shpia. A i aktualisht jeton në Itali? Nuk e di ku jeton, në Itali. Po e japëm të informacion. Astrit jeton në Itali dhe jeton në Sicili. Dhe jetojnë... Jo, ku jeton? Astrit jo. Ku jeton Astrit aktualisht? Vend tjetër. Në Itali është? Po. Po në Itali. Jeton në një tjetër qytet, por është në shtetin italian. Por a i nuk ka kontakte me vajzën e ti? Po, ka përfol, ka fol. Nuk është punë që s'ka kontakte, zonë regun. Po, unë kam nënën. Kam nënën e Astritit Ibalen e cila më konfirmojnë që ne nuk kemi kontakt, thot, me Edlirën, me ish nusën, as me mbesën. Po, nuk e dhja, ta kanë folin me të dytë, ka qitë gosën telefon, ka folin me tjadën, dhjë dhe gjonë. Jo, jo, jo. A e din, jo, mund i flisni, ndërko. Jo, jo, nuk e flasni. Jo, ata e më ojtë të gjë, nuk kanë kontakte, të pak të një balja me Ismetin, po bëjnë kohë që s'kanë folin me mbesën e tyre. Nuk kanë asni kontakt, numër kontaktit të vajzës tuaj Edlira. A e dini ju, zoti... E dini që kanë folë, unë nuk hyrë ma felë, ma shtu, unë me dhejë sa aja e ka qitë gotë, ka folë me kjatit, unë ma shumë zdi që me e thonë, në të dhejë. Ka folë fare. Nërkoj që unë ka folur dhe me Astritin, për parës të juja në të studio televizive, do të kemë pas pak Astritin e një lidhe telefonike, i cili dhe a i më ka konfirmuar që nuk kam kontakte me vajzën, da i kanë ardhë një studio televizive. Nëse Astritin do kështë folur me vajzën, me Çelestjen, do të kështë takuar dyherë në muaj, një një javë, më duke të kazë janë një gjithë. Njërë në dy javë. Njërë në dy javë. Êshtë vendimi gjukatës që e detyron atë të japi babaj. Nëse do kishte ndodhur kjo gjë dhe të zbatosh ai vendim gjukate, nuk ishi pse vini në një studio televizive. Kam parasyshën ku do me dalë tjela, ta ku do me dalë tjela, po për deri sa Çelestja ka morë për tjën, ka qurë në shpitë smithë, në shpitë smithë, nuk kanë shpitë vetë ato. Si edhe njerë, ku jeton vajza juaj me vajzën e sajtë vogël Çelestjen, janë institucion? Onë kishë me shpitë zotë, ku thonë. Janë të motra Tereza, besoj. Në bine vetë, se ka morë për tjën, e ka qurë të. Sa ko ka që jeton atë shoqatë vajza juaj? Ka një vitë sa 2 vjetë që kërë e mdo, një fjallë e morë, kanë morë gosë në vogël, e ta.
Ndërkohë, vajza e vogël jeton me nënën? Po, jeton me nënën, që se lëkën e tonë me vetëm. A ke folur ti vetë me vajzën? Po, kom folur, nuk është vajzë që alë të folur. Dhe si është mbesa juaj? Po, mija, që ka më thonë, aja, mu më ka thonë që unë e kom qitë gotës, ka dhe me folja shriti dhe me bi, që ka më thonë më unë? Ndërko, mundë në ndimosh ne, jo drejt për së drejti, por të në japësh një kontakt të vajzës si të lidhemi dhe ne me Edlirën? Po, zhëndër direkt në Facebook, ma të gjerë, ku i thojnë të të. Eja, Edlirën që le të reke direkt. Ndërko, këta adresë në mbaj shënim, mos ta bëjmë publike, që të sotë, lutëm, zonja Ibale, sepse, ndërko, zonja Ibale, gjatë kohës që unë flasë me ty, ma bënë me shënë që jo, ne nuk kemi folur, as djali nuk ka folur me vajzën, dëmë thënë, nuk janë të vërteta këto që pëthoni ju, ba. Una, me që se nuk janë të vërteta, ajo, më ju, ata të kanë thonë numër në telefonit, em, una, së tjasë me të manë. Qëfar ju ka pohuar vajza? Urva? Qëfar ju ka pohuar ju vetë vajza? Që ka pohuar? Vajza juaj, qëfar ju ka pohuar? A ju ka të rëguar që... E kom qitë gocën me folë, s'ka desh, po shtriti që kom i thonë mo, e ta nuk e lonë më ardhët e gocën, se ka në policia në nërruti, që të gjithë, që le ekrën. Por e mo, dhe këndë i të gjithë mo, me folë me gocën me telefonën, me gjithë, e aj, s'ka desh me folë, nuk e di. E, s'ka desh me Astrit të flasë, po s'ka logikë, sepse nuk do vini në studio. Ka qenë Astrit ja i që ka për denoncimin i pari, cili jeton në Itali dhe në ka marrë neve, dhe ka sil, në pamundësi për që në vetë fizikisht në studio, ka sil dy prindrit. Që që nuk ka logikë kjo që vajza jua i anëzirë në telefon vajzën dhe a i nuk pranon të flasi. Duket pak si e pa besushme. Me me dhe tjetë pa besushme, pa Astriti nuk ka që një pru prindrit, që shrinë në arë dhe tjetë Astriti, i ka mbyllur të gjohë mua betët. Po pa tjetër që a i ka mbyllur të gjitha mua betët me vajzën tuaj, por jo me vajzën e ti që lestjen, sa e është vajza e ti. Me po me pa gjyqin ti që shka thonë gjyq, drejtë të ketë që gjithë dhe jetës masë atyne. Po a i do zbatohet, po a i vendim gjukatët do zbatohet. Po a i vendim i gjukatët, a i ka thonë mundu këtë rësëndas gruja në gotë, edhe ka nëmë, ka qenë durës edhe nda pelle o qëtë gjani, që gjithë në bërë. Ne kemi një vendim gjukatë. Më falë zotri, po në vendimin e gjukatës nuk janë të shkruajtur a këto, duhet të dish një gjë. Në gjukatën e Kavajës është bërë një gjysh për zgjidhje martese dhe është lënë në fuqi. Dhe deri këtu nuk shkon muhabeti midis vajzës tuaj dhe dhëndrit dhe nuk ka problem, do më thënë këto gjëra që ndodhin. Tani problemi që ndronë në faktin që vajza juaj nuk ja jepë vajzën e vetë babajt biologjik. Normalisht a i është babaj, kështu që ka detyrime për t'ja dhënë, qofse ka një vendim gjyqësor të gjukatës italiane, e cila i ka hequr kujdestarinë dhëndrit tuaj, ish dhëndrit, ose djalit të dy të çifti që është sot në studio, qofse ka një vendim të tillë, mundësisht edhe neve na i dërgoni, studio se emisionit Pa Gjurmë, në mënyrë që t'jemi të transparent me publikum. Pra në qovë se i është hequr kujdestaria, babajt biologjik dhe përpasoj dhe nuk ka mundësi që të atakoj vajzën. Por në qovë se kemi prasysh dhe ne këtu kemi vendimin e gjukatës së Kavajës, vajza juaj është detyruar që t'ja dërgoj pa tjetër vajzën për takim njerë në dyjavë dhe një kosisht në pushimet e dimrit dhe në pushimet e verës. Dhe tjetra, ju mund të dini që ka një vendim gjyqësor tjetër të dytin që është dhënë për para 2-3 ditësh, kur vajza juaj në bas të nenit 127 të kodit penal, është dënuar me gjobë dhe është një kundërvajtje penale në këtë rast, sepse pengon, do më të ka marrë në mënyrë të pa drejtë vajzën, duke penguar baban që të ushtroj prindërimin e ti si babaj biologjik i fëmijës në bazë të vendimit të gjukatës së rrethit gjyqësor Kavaj. Kështu që nuk e di, po me siguri që keni patur djeni, vajza juar ka patur djeni, është mirë të mos mbetimi thjesht ke një gjobë, se nuk është problemi që spaguhet gjoba nga vajza juaj, po është problemi që në qofë se ajo e përsërit këtë gjë, edhe njëkohësisht nuk i përgjigjet vendimit të gjukatës së rrethit gjyqësor Kavaj, atëherë ajo do ketë penalitete deri dhe në burg, sepse neni e ka nga gjobë deri dhe 6 muaj burg. Pra ndaj është mirë që ju si baba jeni me i pjekur, keni një moshë, jeni gjysh, të ndërhyni pozitivisht. Atere duhet të ndërhyni që vajza juaj
të lejoj vajzën e vetë për të takuar baban biologjik. Qofse gjykata italiane e pengon se e ka heq kujdestarin babait për qelesën, atëre ju lutëm dhe ne na informoni që t'jemi transparent me shikuesit e këtij emisioni. Zoti shtetim, Zulianezi ishte shumë e qartë unë në studio, nëse vajza juaj vazhdon të pengoj babain të takoj vajzën, mund të dënohet edhe me burg. Zoj, zinë që me thonë, ajo, gota ime, vajzë ime, vjenë. Gjithës e ajo është e rritur dhe vendosë vetë. Që se thotë vjenë? Si vjenë? Vajë për dhe sa vjenë në Shqipëri. Se më se si e dhe rrinë ke i gjyshe, i gjyshe. Ju nuk mundeni të flisi me vajzën dhe ajo të shkoj të atakoj, vajza e vogële kam fjallën, që lesja të atakoj dhe gjyshin dhe gjyshen nga babaj? Nuk e lojnë vajzën e vogël ma ardhën. Po, për dhe i sa e mba nëna mbyllur, normal që s'kanë si e njojnë. Jo, jo, nuk e ma nëna mbyllur, ose është në shpinë atje. Jo, e kam fjallën kur teme mba në mbyllur, i mbyllin kontakte që mos të flasin. Po gjithësi, ju në dhatë një adres të vajzës dhe do bëjmë të pa mundron për të lidhur dhe për të folur edhe me vajzën tuaj, unë të falenderoj që të pata në këtë lidhje telefonike dhe hape telefonit. Falenderoj. Oke. Falenderoj, Zoti Shpëtim. Ndërkohë që Zoti Shpëtim tha që vajza i ka tërguar që Edlira e lë që lesin të flasin me babajnë e saj, ju thoni jo, ne edhe pas kujndave do bëjmë të pa mundur që të lidhemi me ish nusën e dialituaj për të patu një komunikim, zunja nëzë ishë shumë e qartë, se qëfar mund të pritet pikrish nda Edlirës, përveç asaj gjobe, ajo mund të rizikoj edhe burgën nëse vazhdojnë që vajzën të mbajnë i farmënyre ti izoluar dhe mos këtë kontakte me babajnë dhe familjarët e tjerë. Për e të fmime se nuk bëjtë së drejt me jetë në vetë. Unë jam e sigur që Edlira do njoftohet, do njoftohet, nëse nuk është duke në ndjeku live, do njoftohet pa tjetër, do njoftohet nga babaj saj, që ju keni qenë i studio televizive. Do da njësë me ju, Zoti Sejit, një mesaj për ishë nusën e djalit. Të shi, aja së është mu për ne, asë për djalin. Ka jetën e saj. Ka jetën e saj, të shi ne dumë fmin, të këmë fmin, sepse për fmin i me djebo një këtë luft. Jo tjetër së dumë. Po, zënja Ibale edhe ju. Edhe unë këte. Të shofi jetë në vetë që ka njësë, po fmin, mështë ta maj mëllë. Sa gjenaf. Në një gënjeshtë kjo është i thonë i ati, dhe më onë, dhe atë zë që të foli mo. Vajza, kur i mbush 5 vjetë? I mbush 24 maj në me. 24 maj, maj që vjen mbush 5 vjetë. Dhe sa kohë u bësh që se keni parë fare? Unë u bësh 6 mosh këhiku aja, ne nësa kam pa mosë që shonë. Këtë foto ti ka mundësuar djali, besoj. Po, po. Djalit e ka morë. Astritit. Astritit i ka ato. Mosë jo dhe vendimi gjukatës ja ka qëti jetë që unë i kështu, për ju me folë që unë e shifë të gocën, gocën nuk e shifë të tjatën, e këthejtë të në. Kamrën, e kuptoj, kur kanë komunikuar. Mirë, ne urojmë, urojmë që të reagoj edhe ishtë nusja e djalin, do flasin pas kujndave me shpresën që ju të rilitin sërish kontaktet. Pasi në fundë-fundit jeni gjyshja dhe gjyshja e qelestes. Jo, me fmin të po me te jo. Ne do mbetemi në kontakt, do mbetemi kontakt, në do vazhdojmë të histori dhe pas kujndave. Unë ju falenderoj që ju pa ta me zdite në sot me në studion e emisionit Pa Gjurmë. Falenderoj dhe zonjën Nexhi Beqiri për gjithë këshillimin ligjor që ju dhat, edhe për në sajtë atyre dokumentave që vu në dispozicion familjarët. Do mbetemi kontakt, do bëftë me mira, uroj të lidhemi sa më shpejt me mbesën. Euroj dhe unë këtë gjë që të ndodhi sa më shpejt që t'i gjoni zërin qelestjes. Ju falenderoj. Zëtë u perë një e modë ku i jeti nëllët. Eurojmë të ndodhi. Nuk, slesh polici, slesh gjukas, slesh prokuror, asë si gjonë. Vëtë e mashtrime, më dërnë, shkë kësh, kë jesh, kë mërë, ku të jemë. Dhe është u hapa di e këto, pëse më shteti i onë gjithë mërë masët. Me të fmi, se të kimi gabime, ne ori, kam gabime të unë, ti ma ju në i gëzojën. Por mos më ndaj nga mbesa, dhe është e qartë, është gjaku jua, ju besoj për këtë pjesë. Për e të nusë, që e ke morë drejtim, se e morë? Ndaj erë dhe trokite një studio televizive për të kërkuar ndihmë, jeni e qartë. Këto ndëleshe ma zdore, ku të tjetë ma, ku të tjetë ma fejlë, dhe unë nuk do si jo, unë duhet jetë në fëmijës, jetë në fëmijës. Ju falenderoj dhe të flasim edhe pas kujntave. Kemi ardhu në fund edhe për këtë mesdit të dashur miq, për të ritakuar sërish bashkë nesër, mos haroni, Pa Gjurmë vjen live çdo ditë nga hëna në të prente, ora 15:30, këtu në Report TV. Bashkë miru pafshim.